Ti? Çka unë? Po unë në rrezik gjithë. Po këto e di muj, po ku do me nejti? Koftë nevoja, deri në kufi në kom shkoj. Hajde. Petrit, mos ki dert, shkoj unë në shpi tane, e marr doktorin edhe bi në shpi tem. M'u dok që njeva diçka. Ba ma hallall më gjasa se të bona telashe ty, po ishalla veç janë shnosh, se jam bo marak vëllai. O, pa shybe, tonë janë mirë. Baba i do. Sali, a mu i dole? O e shpi e madhe! Betim. Betim. Ama një shenjë, o Betim. E moj qika jeme. Tash e mas, duhet me ja nis mu mësu me krisma. Asha Zot e moti i kena prit këto krisma, more Sali. Tash, na menum që Petriti e Betimi ka ardhë te shpia, po s'ka kanë kërkun. A ti ma ke marrë pi Vigut, a? S'e ku marrë për vete. Me një maicë zhëlli shkon bo. Hajdeni, mos u vononi, hajdeni ma shpejt. Mm, s'i besojshe nonës? A jo, bro, i besojsha, po... E, vallaj nuk konë të na tranu për këtë këmishë tone. Nuk e ka gjendje mirë. Rrahjet e zemrës i ka shumë të ata. Edhe po më doket paska hup gjak shumë. Po të që po gjak. Që tu merr gjak? Hajde po. O, vallaj, e kom dit bre zemra ma ka pa një. Ilir? Qysh je babë? Cuf, ma s'miri është me çu n'naj sallë operacionit dikun jashtë. Paj vallaj kur t'ju shoh kështu të bashkum, e tuj nimu njoni tjetrit, e tuj punu për lirimin e kësaj toke, vallahi me m'lshu shpirti, qe tashti kur i piki shik s'bje. Çu, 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 çu. Ha? Ç'po duket e midis mirë për darsëm. Qysh të ke veshti, na po martohem edhe një herë. Unë e di qysh ju kom rrit juve. Si. Po de? Se, a veç ti e paske rrit, a? A, unë sonte kësmet më martu. Iha! Shuj more marre, se po të nin dikush. Ma gore. Ajo gruja Alis, ka gjakarna me gjikë është. A din e këqyr bonja veç rrafsh. Po fol pa menu. A po mundesh pak me menu? Po menon pak. Hiç s'kam nevojë me menu. Qato fjalë që ti thash qato i ki, edhe mos meno që po më tut. Se Prishtina na mbajtë mbledhje për flamurin tonë.